Pas golit shihet një shkëmb gjigant. Ndërsa gjatë ndeshjes, aty afër aterojnë edhe aeroplanët. Ky është njëri nga stadiumet më të çuditshëm në botë, me një kapacitet vetëm 5000 ulëse. Në fakt, ky është stadiumi i Gjibraltarit, një shtet me vetëm 34000 banor. Pikërisht në këtë stadium, Maqedonia e kërkon 3 pikëshën e parë në ligën e kombeve, përballë përfaqësueses më të dobët në këtë kompeticion. Ndonse janë favorit absolut, futbollisti Elif Elmas dhe trajneri Bobi Milevski thonë se nuk ka vend për eksperimente. Ne, në sekundat prëvar treba se vleze maksimalno, tako da nema potreba za eksperimentiranje, ideme kako i na sekundat prëvar da pobedime, tako da tuka sme dojde nisto tako da dajme maksimot i da izigrame kako što treba i da osvojime tri bod. Nema mesto za kalkulaciji i mesto za eksperimenti, tako da site što se v momentot raspoložljivi i maksimalno podgotveni tije ke istočat na terë. Maqedonia me Gjibraltarin do të takohet sërish në Shkup më 12 qershor, nërsa 3 ditë më herët përballet me Gjorgjinë.